Vetëm 7 kilometra nga qendra e Pezës, fshati Gjyselkojnë dhe fshatrat përreth janë lënë në mëshirë të fatit nga pushteti vendor. Mungesa e investimeve ka bërë që të rinë të largohen drejt kryeqytetit për të lënë në zonë vetëm të moshuarit. Në rrugën ne kemi problem gjithë zonë, jo vetëm fshati jonë, për gjithë zonë kemi problem rrugën. Kryesorën kemi rrugën. Jemi në Roshi, 76 vjeç, baba i 6 fëmijëve, tregon për Ora News se fëmijët e tij janë larguar si pasojë e mungesës së infrastrukturës. Edhe gjithë fshati po ikën vetëm për rrugës. Ka brëktis, kanë me ca pleq. Edhe në një familje që është e dobët që nuk mund lëvizë, kurse të tjerë kanë ikë. Me kë jetoni? Vetëm me plagën. Me plagën, fëmijët e kanë dhënë. Thot se për 50 vite nga shteti nuk është bërë asnjë investim. 50 vjet. Ty në Arginje, sa herë vinë bëjnë një zjedhje të kjonët, në kanë premtu, që do të bëjmë sot, do të bëjmë nesër, për këte në kanë gënjë. Fshatrat në njësinë administrative të Pezës, Pajon, Grec dhe Gjyselkonjë nuk kanë ujë të pishëm. Ujë s'kemi ne. Pusët janë e vetëm zidhja. Ujë kemi, për ujë pusës do të shposh. Ujë nga qezma. Jo, s'bohat lafa fare. Jo, fshatë janë zbohat lafa më shumë, vetë me ujë që gjinë vetë, për shemë kishë po me sandër o po në me janë tjetër, me ujë pusënësh, nuk jemi. Sa ko kini pa ujë? O, gjithë jetës nuk kene pas një ujë. Të gjithë banorët, po thuaj se kanë të njëtat hale dhe një apel. A pat vetë rrugë, dhe që të vishë një ditë që ju për dëjimin mushën ata grapët plët, e nuk e shef se që ka mërëna. Të me të shofën për po praplën, jepë vetën e vetë.